Sepse do e përdorin për në këtë jam më ju lëndu edhe ma shumë. E di. E kupton Romeo? Kupton. Kë, që të sa unë kalo kohë. Kalo një kohë me një një tjetërin. Vetëm gjë po ja vlo prej përjetimit që e kom, ha? Kalo një kohë me një një tjetërin, asë gjë tjetër, lojem. Të tjera do bëhen mirë. Menoni mirë, menoni pozitivisht, dhe kështu do jetë. A ju shërvej? Ja, se po e bëjnë, ja, mësë mosu qo. Kaloni mirë me njoni tjetërin, ka që? Një gotë mirë vere. Që co? Vera po vjen. Gjitha... Me do knaqemi. Jetën e keni gjumë të bashkë. Qa më tha i nisa mu? Të presta. A 25 ditë shpirta të presa me ikë, me ulltu, me bo qef, pa, se me jetu, se do bashkojmë, do jetojmë bashkë. Edhe jo, ej. Nuk jemi në luft. Unë e da ndjej, krejt. O, e ndjej, ej. E ndjej, e ndjej. Njej të ndhibje, e ndjej. Romeo, po të flet një njëri që e ndjen. Që e ka përjetu që një mu e sa, vla. Zuar për një që të sonu. Ajo është e tillë. Unë i nisa ku mëron groskën e saj, nga viktimizimi i saj. Dhe ajo është e goditje mes meje dhe i nisa, sepse me javë të tëra ku mdojnë prime, nga ka qitë. Me javë të tëra i ka përdor njërën aktrimin e saj, të frikshëm ndaj nesh. Dhe të njëtën mënyre boni me juve. Është, pos forma është tjetër. E kupton? Po është ndryshon forma. Forma juve ishte ndryshe, ishte me një nominim. E soja me mu Ilnisin ishte ndryshe. Vetëm forma dalojnë, dhe janë dy. Se vetëm lejtarët e fortë ajo mundohet mi godit këtë njërë. Ka po rëzikën të unë Ilnisa, e po atë jo, edhe kjo është forma. Logika, loja e soja e pesë, por ju i mshoni x kësoj për momente, kalon një kome një në tjetërin. Sepse rëndësishme është momenti edhe koha që keni me kalu me njëni tjetër. Kjo ka rëndësi për momentin. Ngom një mu se unë e kom të përjetuar edhe kom të përjetuar në një dhomë të bardhë. Të kjo. Në një dhomë të bardhë. Normal. E tira su nol as dritë. Me qëtësi. Kaq. Dava, njësim vi... Do bëhet mirë. Unë një avantaj kisha e shtoa. Kur bëra lidhe. A vjenë në qënë madhe këtë. Kur ishim të zëni vend e lianë, unë e mbroja. Eriola, kujdes mikrofonin. Po të muha në këtë pozitë. E di, e pestë është. Pestë është, pestë është. Që të co, Romeo? Që të co. Romeo, ti që paka të... Asi, gjithë të muha në të kujdes mikrofonin. Kujdes mikrofonin, pas e të tregu. So...